Thank you very much. That's a lot of people. Ish-presidenti Donald Trump thot se vendet e punës në fabrikat e automjeteve në Michigan kërcënohen nga politikat e energjisë së rinovueshme të rivalës së tij. China is going to take over all of your Kina do të mbizotrojë të gjithë biznesin tuaj për shkak të makinave elektrike dhe sepse ata i kanë materialet e nevojshme. Ne nuk i kemi. Ajo që kemi është nafta. Kemi atë shumë naftë sa nuk dim se çfarë të bëjmë. Kinezët nuk kanë naftë. Pse atëherë po prodhojmë në një treg që ata e mbizotrojnë, thot zoti Trump. Shumica e votuesve amerikan thonë se ekonomia dhe inflacioni janë çështjet kryesore në këto zgjedhje. Kandidati zoti Trump për nën president J.D. Vance po vazhdon fushatën duke bërë përpjekje të lidh ankthet ekonomike me rivalin demokrate Kamala Harris. Inflacioni është rritur tej mase, prodhimet ushqimore nuk mund t'i përballoni, blerja shtëpive dhe qerat janë bërë të papërballueshme për familjet e reja amerikane, të gjitha këto për shkak të Kamala Harrisit, të zoti Vance. That is on Kamala Harris. Propozimet ekonomike të zonjës Harris në këtë fushat përfshin lehtësim taksash për ata që blejnë shtëpi për herë të parë, për prindërit e rinj dhe për pronarët e bizneseve të vogla. Ajo tha gazetarve afrikano-amerikanë në Pensilvani këtë javë se një mënyrë për mirësimit e ekonomisë amerikane është te kalimi i përçarjes së shkaktuar nga kundërshtarët e saj. Is the price of groceries still too high? Yes. Do we have more work to do? Yes. A janë ende çmimet e ushqimeve shumë të larta dhe kemi më shumë punë për të bërë? Po. Unë besoj se përfaqësoj një gjeneratë re drejtuesish për vendin tonë, që do të nisë një kapitull të ri në një epokë që fatkeqësisht është karakterizuar nga përpjekjet e disave për të nxitur frikë dhe për të krijuar ndarje në vendin tonë. Drejtuesi unë janë të gatshëm të punojnë për të përçuar optimizëm dhe ambicie për atë që është e mundur në vendin tonë, thot zonja Harris. Optimism and dare I say ambition. About what I know is possible in our country. Ish-presidenti Trump thot se është optimist për vendin për sa kohë që ai ta udhëheq atë. Ai thot se ekonomia do të ishte shumë më e fortë sot me tarifa më të ashpra për importet nëse do të ishte rizgjedhur në vitin 2020. So we did great. Ai vazhdon të thotë se humbja e tij para 4 vjetësh ishte e manipuluar, pavarësisht se ky pretendim është vlerësuar si i pabazë. If I didn't do well in 2020, I wouldn't even Nëse nuk do të arrija rezultat të mirë në vitin 2020, as nuk do të mendoja të kandidoja sërish. Ne dolëm shumë mirë në ato zgjedhje, mirë po, ndodhen gjëra të këqija që nuk do t'i lejojmë të ndodhin më, thot zoti Trump. Kandidati i zonjës Harris për nën president ish mësuesi Tim Walz thot se ish presidenti duket se ka të vështirë të kuptoj humbjen e tij para 4 vjetësh. I think I'm a pretty good teacher. Mendoj se jam një mësues mjaft i mirë. Gjithmonë u jap nxënësve të mi mundësi shtesë për të mësuar, pasi ndonjëherë mësimi nuk kuptohet me herën e parë. Për Donald Trumpin, hera e parë nuk ishte mjaftueshme. Lajm i mirë është se ne do të japim atij një mësim të ri në nëntor, thot zoti Walz. He's going to learn the lesson in November when he gets to the Dyshja demokrate Harris Walz janë të barabart me rivalit republikan Trump Vance në shumicën e sondazheve në 7 shtetet e fushë betejës që do të përcaktojnë këtë garë. Nërsa dita e zgjedhjeve po afrohet, fushata do të shpenzojnë paratë dhe vëmendjen e tyre pothuajse ekskluzivisht në këto shtete.